A mendoni se zgjedhjet e 21 qershori do jenë të lira dhe ndeshme? Akuzat janë instrument i vjetër edhe dominues i politikës opozitës. Ndërkohë, përsa i përket blerjes votave, një fakt i vetëm i dalë në dritë si një fakt që kompromenton integritetin e zgjedhjeve në këtë aspekt, është i lidhur drejt për drejt me Partinë Demokratike dhe me një kandidat sajnë. Sot lidhur me një orvajtje për blerje votash në Bashkinë e Vorës. Ju për gjashtje dhe një kandidatët e sëmajtës, e vini dorën në zjarës që nuk kanë rekorde të pasra? Partia Demokratike ka të requr një kandidat i cili ishte i dënuar, i cili ishte ndaluar të qarkullonte në Bashkimin Evropian. 61 kandidatët e Aleancës për Shqipërinë Evropiane nuk ka si dënuar për asnjë lloj vepre penale dhe kjo mua mjafton. Do doja t'ju pyesja për rastin Beketi. A mendoni se deklarata juaj ishte e parakohshme, e nxituar dhe mund të kthehet në bumerang? Unë nuk kam bërë asnjë deklaratë nxituar, unë thjesht kam përshëndetur si një sukses një hetim i cili është bërë nga strukturat e shtetit. Unë kam të drejtën dhe detyrimin të mbështes strukturat e shtetit në vëmendarinë e tyre hetimore kundër krimit ekonomik dhe korrupsionit. Nuk është hetuar media këtu, tu është hetuar një aktivitet ekonomik të jetë i dyshimt i shtrirë si një oktapodh në shumë element. As më duket fare çudi që Partia Demokratike sulmon familjen dhe gruan konkretisht të kandidatit tonë për Tiranën. Partia Demokratike është marrë historikisht me familjet tona, me gratë tona. Ka sinjale se opozita mund të rriqet nga zgjedhja? Ka përpjekje nga opozita për të njollosur, po deri tani mbi bazë broçkullash, hamendjesh dhe britmash krejtësisht skizofrenike në kuptimin që nga janë ankohen për blerë vota, shkën atë vetë kapen duke blerë vota. Është një projekt që unë e kam kërkuar, që unë kam vajtur në vizitën në timet pare në Turqi. Projekti është në përfundim dhe të filloj puna për të ndërhyrë në Mosgabohem në 26 shpite para monumentet më kryesore ndër shpit që janë rënuar ka shumë në gjithë të vite dhe në një numër të konsiderueshëm rrugësh. Nuk ka asnjë kushtim, ne përsëris dhe herë tjetër kemi folur për këtë projekt qysh në kryetherës. Projekti është drejt përfundimit dhe mos pas përfunduar tani më dhe do të filloj të realizohet. Xhamia është aty, është fruti një bashkëpunimi mes nesh si qeveri dhe komuniteti musliman për të shkruar përfundimisht nga zinxhirët një projekt marr peng në rast se u desh që të shprehnim fort opinionin ton për një çështje që na përket si shqiptar dhe për një tragjedi e cila duhet hetohet deri në fund, ne e bëm, sepse për ne zero probleme me fqinjet nuk do thotë zero reagime në rast se ka probleme.